Elbasani kërcënohet nga Zaranika sa herë ka rreshje të dendura shiu. Kjo problematik në shumicën e rasteve nuk vjen si pasojë mos përballimit të sasisë së ujit, por kryesisht nga inertet që sjell vrulli I Zaranikës. Bashkia e Elbasanit po merr masa për pastrimin total të pritës së Zaranikës nga inertet në mënyrë që më pas prita të kryejë funksionin e saj të përballimit të goditjes fillestare nga vrulli I ujit. Kemi një projekt fakt për Zaranikën, për pastrimin e Zaranikës. Problemi kryesor që ne kemi pasur në Zaranikë që pushet dje nga hershme dhe mos pastrimi I inerteve ka grau I brushëm I pritës së Zaranikës. Do fillojmë një aksion të madh për pastrimin, e kemi bërë aty investim në fakt para disa viteve. Aty ka rezultuar që kur vjen Zaranika, jemi bashkë me inertet dhe inertet kur vinë të gjitha të shpejtësi që ka uji I Zaranikës, ka një forcë energjike shumë të madhe në faqe që ndotë të gjithë pjesën e betonit. Faza e parë dhe masa e parë që po merret tashmë është që ne duam të pastrojmë të heqim një sasi të madhe inertesh nga prita e Zaranikës, në mënyrë që inertet që vijnë nga fryka e Zaranikës, kryesisht nga zona e fundarit, por edhe për dashëshin e lavdës së parë, të jenë të kapin fytyrën e parë të dyert në pritën e Zaranikës. Ky është një projekt I cili në fakt shpresojmë shumë të fillojë të vetë. Kryetari I bashkisë shtoi gjithashtu nevojën e herpashershme për pastrim që kërkon për rroi I Manastirës. Në lidhje me të, Llatja kërkoi më shumë sensibilizim nga ana e qytetarëve që mbetjet urbane të mos I hedhin në përrua, por në kontenierët e vendosur në të gjithë gjatësinë e saj.